Policia e Tiranës ka bërë publike rrugët pranë stadiumit Qemal Stafa që janë blokuar nga ora 14 e ditës e sotme deri në orën 23 për ndeshjen Shqipëri-Rumani. Si pas policisë, janë blokuar rrugët Dervish Hima, Asim Zeneli dhe rruga për Latre Gjepi. Edhe pse në një ndeshje pa shumë interes, çmimet e larta të vendosura nga Federata Shqiptare e Futbollit rrezikojnë të kemi një atmosferë të vakët në stadiumin Qemal Stafa, por edhe të ndikuara nga rezultatet që ka arritur kombëtarja në 4 ndeshjet e fundit. Tribuna qendrore e stadiumit A kushton 5000 lekë, tribuna D2 2000 lekë, 1000 lekë tribuna D1 dhe 300 lekë tribuna C dhe E. Çmime shumë të larta për një takimi etiketuar edhe nga media rumune si miqësore. Ndërkohë nga Federata Shqiptare e Futbollit deklarojnë se interesimi i sportdashësve është i mirë, ndryshe nga sa pritej, dhe janë shitur më shumë se gjysma e biletave, rreth 10000. Paraditën e sotme përreth stadiumit interesi i tifozëve për bileta ka qenë shumë i vakët, por nuk ka munguar edhe lulëzimi i tregut të zi. Takimi me Rumaninë, i cili pas ndryshimit të orarit do zhvillohet në orën 20 të mbrëmjes, është i fundit i eliminatoreve të Europianit për Shqipërinë, ndërkohë që në muajin nëntor do zhvillohet dy miqësore.